Vazhdojmë tani me pregaditjen. Sëpari dhe pregatisi mishin, sepse do ketë nevoj që të qëndron pak në frigorifer. Në një enë të thellë, kam hedhur 500 gram mish viçi të bluar. Tani mbi mishin, do shtoj një qep të bërë në rinde. Tani të mishi, do vazhdoj që të shtoj thërmia buke. Në total, do shtoj 4 luk gjelle të plota. Tani këtu do shtoj edhe 50 ml me qumësht. Një luk qaj, piper të kuq. Pak piper të zi. Si dhe një luk kafeje kryp. Gjithashtu do shtoj edhe një vejs të plot. Tani, me dorë, do vazhdojmë që të formojmë një brumë të mirë. Një do na duhet një copë letër për pjekje. Këtu do shtroj shumë pak vaj. Dhe shpërndoj liter letrën. Tani brumin që pregatitëm për qofte, do e shtrej këtu dhe me anë të dorës do e jap formën e një roleje. Do e japim formën, do mundohemi që ta bëjmë të barabartë me të gjitha anët. Tani do vazhdoj që ta mbësh thjellë me litrën. Kështu të formuar, dhe e fus që të ngrihet në frigorifer pra në ngrierje për 30 minuta. Ndërkohë që mishi ngrihet, ne do e vëndojmë edhe patatet që të zihen. Unë po përdor 5 copë, thjesht ndoj në copëza kështu më të vogla, që të mund të zihen më leht dhe më shpejt. Tani do e vëndoj që të zihen për 15 deri në 20 minuta për derisa patatet janë zbutur mirë. Tani pas 30 minutave në frigorifer, mishin e ka vendosur në një tepsi kështu për pjekje dhe e vendoj në fur që të piqet njëherë për 30 minuta, pas taj do vazhdojmë që të pregatisim. Fiks 30 minuta në fur, sa po e largova mishin, tani do largoj edhe letrën për pjekje dhe do vazhdoj që mishin të prejmë në copëza. Tani nga mishi do vazhdoj që të prej kështu fileta. Vazhdoj me prejmë të gjithë njerë kështu në të njëtën mënyrë. Tani copat e mishit do vazhdoj për sëri të rendis në tepsin ku e pjekëm rolatën. Kështu pra duken të gjitha, pasi i kam renditur në tepsi, unë nga kjo brumë fitova 8 copë të tila, pra për 4 persona. Tani do e pregatis salcën. Do na nevojitet një lukë gjelle e plot, pasta domatesh. 200 ml uj. Hopla për gatim. Krem, pra i trosh, kjo është 200 ml që, neve do na nevojiten vetëm 100 ml, pra do e do kështu gjysëm duke e matur në një gotë të qajt. Do hedh edhe pak kryp, do vazhdojmë që ta përzijem që kremi të bëhet bashkë. Këtë salcë, tani do e shtojmë mbi mishin që e pregatitëm. Do e kthej mishin në furrë për 10 deri në 15 minuta tjera. Patatet janë zierë, nga to kam larguar dër ujin. Tani do vazhdoj që nga to të formoj pire. Te patatet do shtoj ajk ose pavlok, këtu do hedh 2 lukë gjelle të plota.
shumë pak qumësht, 2,30 ml. Një lukë qaj kryp, si dhe një lukë gjele, gjalp ose margarin, që lëndoni. Tani do vazhdojmë që t'i shtypim të gjitha bashkë, duke formuar një pire të mirë. Edhe pireja është gati, tani po e presim vetëm edhe mishin që të delë nga fura. Ta servojmë dhe ta shijojmë të drekë ose darkë, me të vërtet mrekullueshme. Çka është gati, tani do vazhdojmë edhe që t'i servojmë. Pari në pjatë do hedhë nga pak pire, të cilën e pregatitëm. Tani mbi piren do vazhdoj që t'ashtroj mishin.